Miqtë mi, jemi në hapësirën një libër për ju, një hapësirë që ne e ruajmë her pas here si diçka shumë të vlefshme për të kujtuar dhe për të sjellë kulturën e librit pranë jush. Besoj që një pjesë e mirë e shqiptarëve bibliotekën e kanë të rëndësishme në shtëpitë e tyre. Këtë gjë jemi duke bërë ne këtu në Rreze Dielli, duke ju sugjeruar tituj të rëndësishëm që vinë në botim si momente të cilat do t'ju vlejnë dhe ju në jetën tuaj dhe në praktikën e përditshme. Do të prezantojmë keshën e cila na vjen për herë të parë këtu në shtëpinë tonë në Rreze Dielli dhe më pas do të flasim për librin e botuar. Jeta, të qila fa shkurti, të dyja bashkë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, është kënaqësi që jemi bashkë këtu në Rreze Dielli. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat si një mama e re. Ndoshta keni pasur pak të vështirë të gjeni kohën. Është e vështirë, ju e kuptoni shumë mirë. Megjithatë, kemi babain shumë të mirë. Kur ka baballar të devotshëm, është bëhet më mirë dhe puna dhe gjithçka shkon më këndshëm. Shtëpia Betuse Ombra GVG këtë herë ka vendosur të bashkëpunoj me ju për një libër në lidhje me një grup mosh problematike dhe shumë të diskutuar në të gjitha kohrat, siç është ajo e adoleshencës. Na ka sjellë një botim nga Françoise Dolto, fjalë për adoleshentët ose kompleksi i Karavidhës, së cilën ju e keni përkthyer dhe keni përkthyer në një fazë shumë të bukur të jetës, siç është ajo e shtatzanisë. Po, është vërtet. Si lindi ky bashkëpunim me çiftin Tafa? Po. Ishte një ftesë që mora nga Vasilika dhe së cilës nuk mund t'i thosha dot jo sepse është shumë këmbgulse dhe arriti të më bindë që edhe pse është atzan unë duhet ta merja këtë libër përsipër. Më grish ideja për ta përkthyer sepse është një libër për psikologjinë, i fushës së psikologjisë. Fusha juaj, le të them. Fusha ime. Dhe librat që unë shoh në librari kur kërkoj të blej ndonjë libër, shoh që librat e psikologjisë nuk janë përkthyer nga psikolog dhe ka shumë defekte në përkthimin e tyre. Edhe pse janë përkthyer shumë të mirë, po termat ne ndryshe i themin ne psikologët dhe ndryshe i përkthejnë përkthyesit. Plus që bëhet fjalë për adoleshentët. Unë kam punuar shumë vite me adoleshentët, kam qenë psikologe gjimnazit, i gjimnazi Ismail Qemali. Jam marr shumë me adoleshentët dhe më ka pëlqyer shumë të punoj me ta. Aq më tepër dhe me prindrit e adoleshentëve, të cilët janë në një farë mënyre në krizë si dhe vetë adoleshentët për atë që ka përjetojnë. Françoise Dolto është një autore franceze e viteve 80, ka qenë shumë e njohur në Francë në vitet 80, psikoanaliste. Ajo është marrë më tepër me këshillimin dhe terapinë me adoleshentët, ka pasur shumë sukses në epokën e saj. Mua më ngjit, si të thuash, më ngjit shumë pika të përbashkëta. Ajo që ka përdorur Françoise Dolto në këshillim, e gjej veten të ndoshta do ishte shumë do duke sikur i bëj qefin vetes, po e gjej veten aty, e ka përdorur dhe unë ato që ka përdorur ajo me adoleshentët. Dhe në përvojën tuaj që kemi përvojën time si psikologe. Për këtë arsye pranova këtë autore ta përktheja unë. Në fakt është diçka e këndshme ajo që thot vetë autoria që është një libër që vlen për të rinjtë dhe të rriturit, më për të gjitha grup moshat. Është e vërtet, nuk është vetëm për adoleshentët, është për prindrit, është për mësuesët, është për studentët që ndjekin psikologjinë apo shkencat sociale. Është për edukatorët, për gjithë ata që kanë bënë me adoleshentët rreth e qark dhe ata që do punojnë me adoleshentët në të ardhmen. Pra dhe si një fazë para përgatitore, por dhe trajtuese, le të themi. Trajtuese, po. Keni gjetur pika të përbashkëta midis përvojës tuaj që keni punuar me adoleshentët dhe asaj që shkruan Françoise Dolto? Edhe pse ne jetojmë në vite të ndryshme, në periudha të ndryshme, vite 80, në vite 80 me 2000 me 2000 pas 2010-s. Janë të ndryshme, por thelbi mbetet i njëjtë. Të gjitha adoleshentët në çdo kohë përjetojnë të njëjtat problematika. Çënia njerëzore është ajo, mesatu. Është ajo, thelbi mbetet i njëjtë. Thjesht ndryshojnë disa elementë, por në thelb mbetet i njëjtë. Adoleshentët e viteve 80 kanë pasur probleme me prindrit, adoleshentët e viteve 80 kanë pasur probleme me seksualitetin e tyre, me dashurinë që kanë përjetuar, me turpin, me mosbesimin te vetja, me dyshimin tek sjelljet e tyre, me drogat, me sjelljet e dushme, me vjedhjet, pra me gjitha këto. Edhe adoleshentët e sotëm, mund të themi që tani kemi pak ndërhyrjen e teknologjisë, për shembull kibernetika, i themi ne bullizmi kibernetik, bullizmi përmes formave elektronike, është një lloj dhune përmes formave elektronike. Është një formë varësie në fakt. Po, atëherë nuk është se ka qenë dhe Françoise Dolto nuk e ka përmendur në librin e saj. Po. Hyn tek veset. Po. Por ka përmendur dhunën. Ajo
është thjesht një element I dhunës në ditët e sotme. Titulli është interesant, fjalë për adoleshentët ose kompleksi Karavidhes. Mund të themi diçka për të shpjeguar për ata të cilët ndoshta nuk e kanë të qartë ç'është kompleksi I Karavidhes. Po. Ashtu si Karavidhja, Karavidhja ka ciklin e jetës së saj. Në një fazë të jetës së saj, ajo heq zhgullin për të ndërtuar një zhgull të ri. Dhe ndolto bën këtë paralizë me adoleshentët. Dhe adoleshentët janë fëmijë dhe në fazën që duhet kalojnë pra të bëhen të rritur, janë të zhveshur. Janë të zhveshur përballë gjithë problemeve që mund të ndikojnë tek ata. Janë të zhveshur përballë prindërve, të zhveshur përballë shoqërisë, të zhveshur përballë atyre personave të cilët mund të ndikojnë jetën e tyre në të ardhmen, atyre që mund të krijojnë banda kriminale. Pra janë shumë të do të thonë të zbuluar, janë përballë gjithë këtyre fenomeneve. Edhe mjaft të ndjeshëm. Si I zgjidh ose si këshillon Dolto për këtë grup, le të themi shumë të rëndësishëm për shoqërinë. Po, nesër do të jenë qytetar. Më tepër ky libër merret më tepër me shpjegimin e fenomeneve në mënyrë që kur ta lexojnë prindrit kuptojnë adoleshentët e tyre sepse këtu lind problemi. Prindi ndihet I papërgatitur për adoleshentin, për fëmijën e tyre që po bëhet që është në këtë fazë që ata edhe pse e kanë kaluar vetë prindrit, e kanë harruar kur janë prindër dhe nuk dinë si cilën me fëmijën e tyre. Më tepër është për prindrit që ta kuptojnë fëmijën në mënyrë që fëmia ta kaloj këtë fazë sa më butë, por edhe për adoleshentët sepse shpesh vetë adoleshenti nuk e njeh veten dhe nuk e kupton se ç'po ndodh me trupin e tij, ç'po ndodh me zërin e tij, ç'po ndodh me fytyrën e tij që po ndryshon. Vajza po bëhet një grua, nga një voglushe po bëhet një grua. E çuditshme është prindi gjithmonë përpiqet për më të mirën në fëmijën e vet, por përveç faktit që u tha që dhe I harron nga nisur nga dëshira e mirë shpeshherë dhe gabohet në këtë pjesë. Si e shpjegoni këtë fenomen? Gabohet nga përvoja ime, nuk duhet flas për Dolton tani sepse duhet isha një zëdhënëse e Doltos, gjithsesi se marr dot përsipër. Nga përvoja ime. Jo, ne përpiqemi që të njësojmë përvojat edhe në fenomenet këtu tek ne, kështu që. Po. Prindrit kanë dilemat e tyre. Kur isha psikologe në shkollë, më vinin prindë për këshillim dhe pyesnin, "Po sigurun cilem kështu? Çfarë do ndodhi? Po sigurun të përdor këtë lloj discipline. A do më kthehet fëmia mua kundër." Pra kishin pasiguri më të mëdhaja se vetë adoleshentët e tyre. Është shumë gjë e mirë dhe këshillueshme që vetë prindrit të kenë mendjet hapur dhe të shkojnë të këshillohen, të konsultohen me specialistë të fushës. Ata nuk është se dinë gjithçka. Dhe adoleshentët nuk presin që prindi të di gjithçka. Duhet të bjerja I miti që prindi është zoti dhe di gjithçka ose dhe mësusi di gjithçka. Askush nuk di gjithçka. Të gjithë jemi duke mësuar në gjatë gjithë jetës tonë. Do të themi se cili ka atë pjesën e vet të përgjegjësisë në rolin që ka në shoqëri. Po, por ndërkohë dhe vet prindi mëson nga fëmijët e tij, fëmia e tij që është adoleshent, mëson. Mëson sepse në adoleshencën e prindërve tan nuk është se ka pasur këto problematika, kanë pasur. Jeta ka ndryshuar në fakt. Ka pasur gjëra të tilla, por jo në këtë mas që jemi në ditët e sotme. Sot është jeta më e hapur, domethënë ka fenomene më të ndërkombëtarizuara, ndërkohë që deri dje funksionon të jeta pak më ndryshe, le të themi. Vetëm media, përqendrohemi vetëm tek media, roli është medias. Një rol shumë më I madh se çka qen në kohën e prindërve tan, ëh. Interneti, media janë dy elementë shumë të fuqishëm që ndikojnë zhvillimin e adoleshentëve të sotëm. Gjë që prindrit duhet ta kuptojnë dhe të punojnë me fëmijët e tyre, që ta përballojnë me sukses fazën. Mund të themi diçka në lidhje me atë që sigurisht ata që do të marrin do ta lexojnë librin, si mund të jetë më lehtë për ta kuptuar apo Dolto është e thjeshtë kur Dolto ka një stil fantastik, ka një stil shumë të thjeshtë. Mund ta lexoj dhe ta kuptoj çdo kush. Ajo si psikologe ka qenë psikologe pozitive, e rrymës pozitive, I ka parë jo me kriticizëm adoleshentët dhe prindrit, por I ka parë me pozitivitet. Është me sensin e të mirës, le të themi. Është përqendruar më tepër tek elementët pozitiv sesa tek negativ, se zakonisht ne themi që adoleshentët janë problematik. Ky është një këndvështrim negativ, jo, adoleshentët kanë probleme, të cilat duhet I kalojnë. Adoleshentët kanë çështje, të cilat po të përqendrohemi do t'i kuptojmë dhe ata do t'i kalojnë. Si çdo grup mosh fundi fundit. Ndërkohë që
Unë kam vënë re dhe tek grupet e mësuesve kanë etiketime negative ndaj adoleshentëve, sikur ata të jenë përbinçat e kësaj bote. Dhe i parajgjojnë ndoshta me këtë lloj termash. I parajgjojnë sepse nisen nga ajo që shohin së jashtëmi. Mm-hmm. Adoleshentët për të përballuar krizën që përjetojnë, fazën që do kalojnë në një fazë të rritur që ata nuk e njohin, mm-hmm. kanë qenë fëmijë dhe tashmë do bëhen të rritur. Ata përdorin fasadën që është pamja e tyre jashtë. Është një si formë përballje dhe mbrojtje, po. Po, është tipike, për shembull, adoleshentët përdorin shumë ngjyrën e zezë. E zeza është për të mbrojtur veten nga të tjerët. Është një formë barriere, le të themi. Fillojnë të bëjnë tatuazhe. Mm-hmm. Mm-hmm. Kjo për treguar rebelizmin e tyre që jemi dhe ne këtu, mm-hmm. dhe na vini re, sepse zakonisht ka prindër se ndahen në kategori. Ka prindër që përqendrohen shumë tek adoleshentët, por ka prindër që edhe nuk përqendrohen fare, e lën që të kaloj fazën siç është. Do rrjedhë një fazë jetës tonë. Rrjedh e natyrshme. Dhe për të rrequr vëmendjen e prindit, adoleshentët përdorin tatuazhe, piercing, në sjellje veçkatruese siç është duhani, alkooli, që mami sigurisht do ta ndjerë në duhanit, edhe pse ata nuk do ta pinë para mamit cigaren, ëh? Mami do ta vëre. Do përfshihen në banda në grupime të caktuara për të bërë gjëra ndoshta çik më jashtë normales, për të thënë që jam dhe unë këtu. Po, për të thënë që jam dhe unë këtu dhe për t'i thënë prindërve që ju s'keni interes për mua, por kanë të tjerët për mua. Dhe përfshihen në grupet e referencës që i themi neve, që janë moshatar, po mund të jenë edhe më të rritur se ta. Është ajo dëshira ndoshta për ta ndjerë veten edhe më të mëdhenj, siç ka dhe një fëmijë të rëndësishëm, të jenë pjesë e grupit, se prindrit nuk janë të trajnuar dhe jo të konsultuar. Nuk ka shkollë për prindër kjo. Po, dhe nuk është faj, dhe nuk është faj fare, ëh. Uh-huh. Edhe unë si psikologe kam shumë pasiguri në prindërimin tim, nuk është se jam psikologe dhe di të jem një prind i suksesshëm. Uh-huh. Jo, prindërimi ka është art edhe shkencë më vete, them unë. Në fakt një herë më ka bërë përshtypje, kam pasur një bisedë me një një emër të njohur, nuk po e them, i cili në të qenit baba, një ditë më erdhi ul djalin e tij në Rreze dhe i thotë: "Shiko, unë nuk kam bërë shkollë për të qenë prind. Hajde ulemi dhe zgjidhim bashkë këtë problem po, që ke." Shumë sakt, shumë sakt. Libra të ndihmojnë. Mm-hmm. Librat janë një pikë referimi, mund t'i lexosh, të ndihmojnë, por fëmia jote ka karakteristikat, karakteristikat e tij dhe ti duhet bazohesh te karakteristikat dhe jo te literatura. Në fakt si duhet gjetur ky ekuilibër midis asaj që ti ke konkret, sepse fëmia jote mund të jetë shumë ndryshe nga teoritë që lexon, por sigurisht dhe librat kanë vlerën e vet. Nuk kanë dalë kot dhe janë të bazuar mbi përvoja. Mm-hmm. Si mund të bësh një të gjesh një të mesme të artë, ato që të gjitha kërkojmë, por është shumë e vështirë. E para është që të njohësh veten se çfarë do ti. Mm-hmm. Nga fëmia jote, çfarë do ti nga vetja jote dhe çfarë do fëmia nga vetja e tij, ëh? Ti njohësh këto tre element. Dhe së dyti është komunikimi. Komunikimi efektiv çon në zgjidhjen e problemeve. Mhm. Pra ti thua çdo problemi, ti thua të flasësh hapur. Mm-hmm. Është shumë normale ajo që ka bërë i ftuari që të flasi. Zakonisht ne nuk flasim me fëmijët, ne më tepër urdhërojmë se sa flasim. Ose bëjmë atë që duam vetë. Po, ose i drejtojmë fëmijët, bëjnë atë që ne duam. Ne projektojmë dëshirat tona tek fëmijët tonë. Atë që ne nuk e kemi realizuar dot në të shkuarën, ne kërkojmë që ta mësoj fëmia jonë. Ndërkohë fëmia shohim tjetër mund të ketë të drejtë të dëshirat të tjera. Patjetër. Shohim sot që kur janë fëmijë i fusim fëmijët të mësojnë gjuhët e huaja, të bëhen piktor, të bëhen lojtar, të bëhen basketbollist, të bëhen futbollist. Dhe nuk e lëm që të jetojë fëmirin e ti fëmia jonë. Si fëmijë. Ndërkohë që ne vetë kemi luajtur me top, me peta, me gur. Po, çfarë kemi luajtur në bordin e vallatit? Shikoj se ti nuk e ke pasur këtë mundësi. Ne nuk e kemi pasur këtë mundësi. Ti i ke. Ne si kemi bërë dot këto kurse, prandaj shfrytëzoje ti këtë mundësi, bëj gjitha këto kurse. Unë dua të luaj me top sot ai. Po përsa i përket aspektit të shkollës, sepse ju folët për një moment të rëndësishëm siç është ai i rolit psikologut në nivelin e shkollës së mesme të adoleshencës, tashmë është bërë zakonshme ka hyrë psikologu në shkollë. Besoj erdhi si nevojë, si kërkesë kohës. Po, që prej 2004-s është... Si po ecën, si po vazhdon kjo ecuri? Unë jam shkëputur në vitin 2010 nga psikologjia shkollore, jam shkëputur, nuk jam më te Ismail Qemali. Mendoj që ka ecuri pozitive. Fillimisht lindi si një projekt i Ministrisë së Arsimit, futja e rolit psikologut shkollor. Nga 2004, po, deri në 2006, ishte një projekt dyvjeçar. U pa që kishte rezultat. Ishte i nevojshëm. Ishte i nevojshëm.
në vitet kur un kam punuar ka pasur një fluks nxënësish madje edhe prindrish vinin dhe kërkonin këshillim. Fillimisht ishte si një lloj testimi, shohim ç'a bëhet te psikologja, se pa. Kam parë filma me psikoanalist më tepër se sa me psikolog se terapi. ka rryma ndryshme. Mm. Me psikoanalist dhe vinin e thoshin kush ai koltuku që trajtohem ti duhet trish të jepnin edhe direktiva ti duhet trish kështu si çka kishin parë nëpër filma identik ë më pas u mësuan me psikologun dhe kërkonin takime edhe më të shpeshta jo vetëm 10 nxënës, por u rrit edhe numri. Vinin kur erdhën dhe prindrit, atëherë ishte sukses. Dhe u mendoj nga edhe di nga kolegët e mia që roli i psikologut është i suksesshëm në shkolla. Ka shumë nevojë, aq më tepër në shkollat që janë mbi 1500 nxënës. Me kapacitet, po. Nxënësit e viteve të para përjetojnë stresin e ndryshimit. Kalojnë një fazë tjetër. Kalojnë nga klasa e 9 në klasën e 10, është stresi, ambient i ri, nxënës të rinj, shok të rinj. Mësuse të reja, gjithçka është e re, pa njohur për ta dhe... Ata vetë janë ndryshim. Për ata është më i nevojshëm psikologu, sepse është... Ju është dashur të luftoni pak edhe me iden tabu që hallet e shtëpis nuk dalin në pazar, sepse edhe kjo besoj është shumë e dëgjuar. E thash pak popullor që po... Jo, shumë e sakt, më mirë të flasim kështu. Shumë e sakt, kur i kërkoja në fillim, nxënësve që të toni dhe prindrit e tyre madje çoja dhe ftesa me shkrim. Të vinin të takonin psikologën e shkollës dhe kur flisja me prindrit më pas, i kërkoja, nuk doja që ti tregoja që unë dija disa gjëra sepse duhet merja dhe leja në nxënësit. Është ajo pjesa e privatësisë. Dhe prindrit kishin atë sikletin që çfarë ka thënë? Pyetja e parë, çfarë ka treguar? Çfarë ka thënë fëmia im tek ju? Po, si mund të të besoj unë ty? Ti je njëri i panjohur për mua, derisa duke ardhur edhe herë të tjera, u mësuan me idenë që ajo çka flitet tek zyra e psikologut nuk del jashtë saj. Vetëm dalin ato probleme të cilat vetë prindi dhe fëmija bien dakord që dalin dhe diskutojnë dhe me mësuesen, me stafin pedagogjik, kur ka të bëjmë me mësimdhënien, në? Me procesin edukativ. Përsa i përket literaturës, se ne flasim për një autore me mjaft ndikim në vitet e 10 për grupin e adoleshencës, përsa i përket literaturës, ka mjaftueshëm për të lexuar në lidhje me atë që ne duhet të dim përsa i përket kësaj faze? Në Shqipëri ka një mungesë literature të fushës së psikologjisë, pasi vetëm 96-ën është hapur edhe si dega e psikologjisë në vendin tonë. Më parë ka qenë psikopedagogji, por psikologjia ka qenë e ndikuar nga rryma ruse. Tani psikologjia është shumë avancuar në perëndim, shumë avancuar. Tani ka prurje, duke filluar që ka librat e Freudit, ka prurje, por duhet ta theksoj atë që ka prurje, vërtet, janë përkthyer, por nuk janë përkthyer, duhet ti rikthehesh përkthimit atyre librave, sepse ndryshe e gjen në një shtëpi botuese termin, e ka marr një shtëpi botuese tjetër dhe kam përdorur terminologji tjetër, sepse përkthyesit nuk kanë qenë psikolog. Kjo është e rëndësishme. Unë ombrën e përgëzoj si shtëpi botuese, sepse ka risinë e saj, është gjetja e shtëpisë botuese ombra, që ka ftuar psikolog të përkthejnë librat e psikologjisë. Dhe kështu duhet të jetë. Brenda fushës së tyre, po. Dhe kështu duhet të jetë. Një libër filozofie duhet ta përkthejë një filozof, një libër psikologjie, një psikolog, sepse ata e njohin. Ose duhet të jetë përkthyesi me një kulturë të madhe që ta marrë përsipër përkthimin e librave teknik. Është një lloj sikur të përkthejë një libër mjekësie. Dhe palet çfarë s'është rëndësishme të dish gjuhën. Nuk është rëndësishme të dish gjuhën apo jo. Është e vërtetë. Për sa i përket të kësaj politike, të kësaj shtëpie botuese, sepse ne kemi vënë re që dhe janë botuar dhe libra të tjerë që lidhen me fazat e rëndësishme të jetës së njeriu dhe me problematika të caktuara, besoj do të vazhdojë kjo gjë, do të vazhdojë? Mendoj se po, nga këmbgulja e Vasilikës dhe nga dëshira e saj për të cilë libra sa më interesant dhe të pëlqyeshëm për publikun që kanë stil të thjeshtë dhe janë për gjithë, nuk është se janë vetëm për ne psikologët, por janë për gjithë. Jo, vetëm të profilizuar. Po. Përkthimi vjen i natyrshëm, stili është shumë i thjeshtë i autorëve që ajo ka përzgjedhur. Ka libra, një 2-3 libra të tjerë, të cilët më ka treguar Vasilika, janë libra shumë të mirë praktik, të jetës së përditshme, të cilët ndihmojnë për aftësimin e Po, librat që duhet të lexojnë psikologët ose ju që jeni të profilit kanë ndryshim nga ato
të jetës së përditshme që mund të lexojë gjithkush? Po, psikologët duhet të lexojnë gjithfarë librash, jo vetëm librat e psikologjisë, por duhet të jenë koherente edhe me librat, edhe me letërsinë artistike, sepse vjen mund të vijë një klient në zyrë, një adoleshent, një prind dhe mund të përdori metaforë nga një libër I caktuar dhe ti nuk e di, nuk e kupton kjo. O baba. Kjo të vë në dizavantazh. Aq më tepër kur punon me adoleshentët, duhet të jesh gjithmonë në korrent të gjërave që ndodhin në kohë. Në fakt, ndjekin ato të fundit. Po, kërkojnë të sfidojnë gjithmonë, e provokojnë gjithmonë, sidomos psikologët, i provokojnë çdo adoleshent. Që ka ardhur në zyrën time, ka përdorur një element për të testuar diçka. Ato që ka ai në mendje, domethënë, të shkoj deri ku shkon. Sa më kupton, se po nuk e kuptova unë si psikologe moshën e ti, interesat e ti, atëherë nuk kam më sukses, ë. Prandaj them që psikologët duhet lexojnë shumë, jo vetëm psikologji. Një pyetje fundit fare. Lexojnë adoleshentët këtë gjë? Nuk mendojnë se lexojnë as sa kemi lexuar ne, nuk mendojnë se lexojnë shumë libra, mund të lexojnë shumë në internet, ëh, mund të lexojnë shumë gjëra të shpejta, të menjëhershme, po. Mirë, na ikën minutat, shumë shpejt na fluturuan. Unë falenderoj shumë që ishe këtu dhe shpresoj që të kemi takime të tjera, po kaq të vlefshme për këto tema të rëndësishme që janë për jetën e përditshme, janë pjesë e të gjithëve ne. Faleminderit shumë. Punë të mbar. Miqtë e mi dhe unë ju falenderoj që ju qëndruat në këtë hapësirë tonë këtu në Rreze Dielli, një libër për ju.